Unë për nëjë s'du marrë në Rinas, se të rrujnë krajnë aty në Rinas. Presion psikologjik. Erdhi ky. E, aty si të shovin, e thu ti se ku dunë me të ravë, kupton, ka ne hasëmri. A ke po jo, si thu ti qia modën, të mysin këto mo. Sa tu një qik të fusin ke zyra, e, po i ke qi modën në TikTok, Allah. Sa lekun e ke boj, i ke qi rëp. Pa i nes, ka ne i gjo për ne? Qa s'ki boni në Europë, po të lejmë lirë, të të heqim shpejt e shpejt. Po për gjysë orë të nxjerrim jashtë. Lek mollani nga TikToku, ka ne gjo për shefa të gjithë, jena 3-4 vetë. Unë vetë shefi, janë të kolegët e mi, hajta, du ne i gjo tani. Po ku kam unë, ku kam po që në TikTok i kam lënë në Europë me kurvat. Janë më se ke lek ti për leni mos të i pak ta skema ti. S'pas ke lek ti, ne të kena njek për natë ty, të ftun ke 1000 euro. Ta me na bo ti skemë. Po s'ka më për kokë familjes së burr. Qa imi është që kam dhonë aty në kurva që bëshin dënime. Leni më të skema ti pa leni të shipa e stu në këtu. A e tjetrin kam, unë ullë tu, karrike, a e tjetrin kam tu. Tjetrin kra tjetër kështu. Shefi për balla, kupton, të të mërë pyetje. E unë, i shkretja, kupton, që ja modën të shi, që të na bëjnë të të na majnë tu. Mos na hapin një problem, unë i shkreti këtu. Po jam më shefi. Shift njëri këni, këtu, shift tjetri këni. He, qia motrën pjellë, qa të bëjmë, më va. Vari kajtë, japim një Lexus, ka për të nalon. Po shefi, po si bot në i kafin një gjë. Pa ne shime veta, një jemi katër vetë ne. Janë të dy kështu anësore, janë.